Komuna e Ferizajt në bashkëpunim me USAID kanë hartuar kartën sociale, agenda së cilës është hartuar përmes takimeve me qytetar e grupit të interesit. Shefi kabinetit të kryetarit Aliu Albion Sherifi ka bërë të ditur se tashmë karta sociale është publikuar së bashku me agendë, ndërsa në tërsi do të publikohet në javën e partë të muajit të ardhshëm. Si që thate dhe ju, Komuna e Ferizajt ka nënshua një marveshje bashkëpunime me USAID-in në mënyrë që të realizoj aktivitetin e quajtur kontrata sociale. Këto ditë jemi në përfundim, pra vetëm është përfunduar agenda e kontratës sociale, që nënkupton dy projekte, por edhe nisma të tjera që janë hartuar bashkarisht me zyrtarët komunale dhe qytetarët e komunës e Ferizaj, pjesëmarrës pra në punëtori të organizuar nga ana e USAID-it, me cilin kanë dalë dy projekte që njëri ka të bëjë me furnizimin përkatësisht pajisje në shkollave me pajisje teknologjike të avancuara, por edhe projekti tjetër që tashmë është i mirë njohur dhe është publik, pra për blerjen përkatësisht të furnizimin e organizatave komunitare të persona me nevojat veçanta me pajisje materiale të ndryshme didaktike. Të gjitha këto, pra dy nga këto projekte pra janë të financuara bashkarisht nga Komuna e Ferizajt dhe USAID, pra është një nismë cilin Komuna e Ferizajt është partner në kuadër të aktivitetit kontrata sociale dhe këto ditë është publik edhe në vefaqin e komunës, pra agenda kontrata sociale ku përveç këtyre projekteve parashihen pra dhe mekanizmat të ndryshëm të rritjes së pjesëmarrjes së qytetarëve në vendimarrje, po ashtu edhe buxhetimi me pjesëmarrje dhe ne jemi në koordinim të vazhdueshëm me zyrtarët nga USAID, pra në mënyrë që të procedojmë tutje në nënshkrimin e kësaj kontrate që po besojmë do të jetë në javën e parë të muajit maj, pra kur edhe zyrtarisht, përkatësisht formalisht, do të nisë zbatuar këto dy projekte që përmena, por edhe nismat mbi të cilat Komuna e Ferizajt merr prapërsi për obligimet sipas kontratës përkatësisht marrëveshjes që kanë shkruar me USAID-in. Tutje Sherifi ka treguar se qëllimi i këtyre dy projekteve brenda kartës sociale ka qenë bashkëpunimi direkt me qytetarët të cilët kanë propozuar ide për projekte, teksa karta sociale po zbatohet për herë të parë në Ferizaj. Këto dy projekte, por edhe propozimi për nismat e ndryshme me qëllim të rritjes së pjesëmarrjes së qytetarëve në vendimarrje, janë me burim pra nga vetë qytetarë, nga punëtorit që janë organizuar nga USAID, së bashku me zyrtarët komunal dhe qytetarët, ku këto dy ide janë votuar nga ana e qytetarëve, pra për të financuar në të ardhmen e afër dhe si të tilla këto do të inkorporohen pra në kuadër të agjendës së kontratës sociale për të proceduar tutje pastaj Komuna e Ferizajt me aktivitetet e saja në zbatimin e tyre. Por njëkohësisht përveç aktiviteteve thash është një praktikë e re që po instalohet në Komunën e Ferizajt, por në komuna tjera ku ka një bashkëpunim USAID apo në fushën e kontratës sociale, e që ka të bëjë në përmirësimin e mekanizmave për rritjen e pjesëmarrjes së qytetarëve në vendimarrje. Pra thënë thjesht kemi qytetarët që vinë në dëgjime të ndryshme publike, propozojnë projekte të caktuara, ato projekte marrin mbështetje nga ana e zyrtarëve komunale dhe si të tilla mbikëqyrën në zbatimin e tyre edhe nga USAID me mbështetje natyrisht edhe nga ana atyre, mbështetje që është paraparë në kuadër të marrëveshjes që kemi nënshkruar pra muaj më parë me këtë organizatë.